Këtë fillimjavë, banorët e një pallati 11 katësh në lagjën nr. 5 të qytetit janë rikthyer për të protestuar përpara godinës së Bashkisë së Durrësit, duke kërkuar që të bëhen riparimet e dëmeve të ndërtesës. Astrid Seriani, përfaqësuesi mbi 40 familjeve që banojnë në këtë ndërtesë, shprehet se pallati ka pasur inklinim që në vitet e para pas ndërtimit. Ndërsa referuar akt ekspertizës së Institutit të Ndërtimit, niveli i dëmit është përcaktuar DS3. Kërkesa e këtyre banorëve kundrejt Bashkisë së Durrësit është që të nisin punimet për riparimin e dëmeve. Kemi problemin që bashkia akoma nuk na përgjigje për problemin e pallatit ton, që filloi mas tërmetit të 26 nëntorit. Tash problematika e pallatit ton është, unë thash në radhë tjetër, që në ndërtim që është bërë, në kuptimin kur është ndërtuar përpara ke pasur një inklinim. Gjatë kohës që ne kemi jetuar aty, kemi konstatuar këtë inklinim dhe kemi jetuar me atë inklinim, si thaj. Dhe gjatë gjithë kohës ku mastermetit, ku erdhën grupet e kontrollit që e pan vërtetuan, e konstatuan që kishin inklinim, por ne i thamë që këtë e kena pasur më përpara. Instituti i ndërtimit duke u nisur nga parametrat që mori, vendosi që pallati të jetë DS3, po ta masësh pallatin, ashtu si pallati deli inklinuar sepse ne kemi pasur që në fillim. Ato maçin dhe nuk jepshin shpjegime të tjera. Nuk jepshin shpjegime të tjera, shkoshin atje, jepshin dhënat që maçin pallatin dhe vazhdonte kjo histori. Dhe përfundimi cili ishte? Përfundimi ishte që ato nuk na japin përgjigje e sorollasin. Ne themi kemi DS3 dhe të vinë tash na të bëjnë riparimin e pallatit. I pari ka qenë pallati jon që është bër. Mas pallatit ton, janë bërë dy pallate tjera. Dhe ndërtimi ka kritere. Nuk mund të bësh ti pallatin 6 metra larg pallatit tim, sepse ti rrugullon atë tjetër dhe më prish mua. Kjo është protesta e dytë e këtyre familjeve në arkun kohor të 7 ditëve, ndërsa mbeten në pritje të një përgjigje nga Bashkia e Qytetit Bregdetar. Aktualisht keni bërë një takim me përfaqësues të bashkisë? Kush na prret? Keni kërkuar? Kemi dorëzuar dokumentin, akt kërkesën. E kemi protokolluar. Ku kërkohet? Ku kërkohet, këto që thashun. Pra, të nisin riparimet për ambientet e përbashkëta dhe fasadat. Për arsye sepse bashkia është përgjegjëse, bashkia asaj kohe nuk ka bërë kualidimin, se po të kishe bërë kualidimin, do kishe dalë që pallati ka inklinimin.